Ora për momentin është 6:30. Kemi ordër në afërsi të Ministrisë së Tregtisë pas planimit të informacionit që pritet me pas një aksion të policisë Kosovës në Ministrinë e Rezeta Ajtarit, që që ndërbidhet me skandalin e grurit të vevojt për cilën kemi raportu në Gazetën Nacionale. Deri më tash situata e qetë, mirë po, policia ka fillu me bastisin e restorantin Buke Kryp, që është pronë e rritit si shmijet në përgjime, edhe gjithashtu në banesën e ti. Ne kemi siguruar pamja edhe nga tje, dhe jemi në pritje që policia Kosovës ta vazhdoj aksionin edhe në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë. Tash për momentin ora e ka kaluar orën 8 dhe në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, ashtu siç e kemi më thënë, kanë arritur njësia e policisë së Kosovës bashkë me hetues dhe prokuror të rastit. Ata tashmë janë në pritje që të hyjnë në objektin e Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë dhe të merren me hetimet lidhur me skandalin e grurit dhe vojit.